Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ka uruar Shqipërinë në 15 vjetorin antarësimit në NATO. Përmes një postimi në Facebook, ambasada ka shkëputur copëza për gjatë udhëtimit të Shqipërisë në NATO, duke theksuar mëtej se që prej ditës antarësimit, zhvillimi i vendit tonë ka qenë jashtë të zakonshëm. Ndër të tjera, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë thekson se Shqipëria sot ka siguri, stabilitet dhe qëndrueshmëri. 15 vite së bashku, udhëtimi i Shqipërisë me NATO-n, që nga antarësimi në NATO në vitin 2009, zhvillimi i Shqipërisë në një partner dhe aliat të besueshëm, ka qenë vërtet i jashtëzakonshëm. Sot Shqipëria ka siguri, stabilitet dhe qëndrueshmëri. Sot Shqipëria ka NATO-n. Së bashku, ne qëndrojmë më të fortë. Edhe shumë vite të tjera si aliat në NATO, thuhet në postimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë.